Ndërsa opozita mbetet e vendosur në kërkesën e saj për qeveri teknike, Kryeministri Edi Rama shpreti bindur për triumfin e reformës në drejtësi. Nga Korça, shefi i qeverisë tha se kjo nuk është sfida e një partie, por e të gjithë shqiptarëve. Lejoni t'ju garantoj që është një sfidë e mundur të cilës i ka ardhur koha të triumfoj. Nuk është sfida e një partie, nuk është sfida e një grupi partish, nuk është as sfida e 1, 2, 3, 5 apo të gjithë politikanëve, nuk është as sfida e partnerëve tanë ndërkombëtar. Është sfida e fëmijëve tanë. Duke u ndalur tek zhvillimet e fundit në Ballkan, Rama tha se gjuha shqipe është mbartëse e ekuilibrit dhe fqinjësisë së mirë. Sepse gjuha shqipe ka qenë dhe mbetet një tingëllim i veçantë dhe moderus në Ballkanin multietnik. Shqipja e prirur për të luftuar në autonominë e saj nuk ka qenë kurrë mbartëse sistemesh sundimi, ekskluzivizmi apo përjashtimi. Në gurën e saj të pasur dhe rrjedhëzuese me gjithë si motrat ballkanike dhe më gjërë, me cilat Shqipja ka dhënë e ka marrë, pa u imponuar askund, gjuha jonë dëshmon se është bartëse ekuilibri dhe fqinjësia e mirë, si dhe përçuese mirëkuptimi, qytetërimi dhe hapje ndaj gjuhëve dhe kulturave të tjera. Teksa uroi mësuesit për 7 marsin e në mënyrë të veçantë ministren e arsimit Lindita Nikollën, kreu i qeverisë tha se reforma në arsim ka si qëllim rikthimin e autoritetit të mësuesit. Sigurisht që reforma në arsim është një reformat më të vështira dhe hynë tek ato reforma që qeverit gjithmonë përpiqen ta shtyjnë dhe t'ia lënë atyre që vijnë pas, sepse është një reformë që prek shumë interesa, që është një reformë që mund të lëndoj dhe të trazoj shumë shpirtra, dhe është një reformë që frytet nuk i sjell në zgjedhjet e ardhshme, po i sjell në gjeneratën tjetër. Këto deklarata kryeministri Edi Rama i bëri në aktivitetin për 130 vjetorin e mësojnëtorës së parë shqipe në qytetin e Korçës. Kryeministri Edi Rama i akordoi edhe medaljen e mirënjohjes Muzeut të Mësojnëtorës në Korçë.